Një plagose ndodhi këtë mëngjes në Shkodër. Gazetari ynë atje, Klodian Shivani, është në linjë për të na dhënë më shumë detaje. Klodian, përshëndetje. Kush janë protagonistët dhe çfarë dihet për motivet e ngjarjes? Doris, përshëndetje, një 22 vjeçar ka mbetur i plagosur sot me thik në qytetin e Shkodrës. Ngjarja ndodhi rreth orës 9 të mëngjesit në lagjen Skënderbeg në zonën përballë spitaleve. I plagosur ishte si Armando Gjoka dhe autori i dyshuar Anton Gjergji janë takuar fillimisht në një lokal ku pas një debati janë zhvendosur në mjediset e jashtme dhe më pas gjithçka ka degraduar në një përleshje fizike ku autori, shtetasi 26 vjeçar Anton Gjergji më pas ka nxjerr thikën dhe ka qëlluar disa herë 22 vjeçarin Armando Gjoka. Ky fundit ka mbetur i plagosur dhe kanë qenë banorët e zonës dhe krajtarët e rastit të cilët e kanë transportuar fare pranë në spitalin rajonal të Shkodrës ku fal ndërhyrjes edhe të mjekëve, ai tashmë ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë policia e Shkodrës ka bërë të mundur identifikimin e autorit, 26 vjeçarit, i cili është pallur në kërkim dhe po punohet për arrestimin e tij. Dyshohet se ngjarja ka ndodhur për shkak të një konflikti banal mes dy të rinjve. Faleminderit Klodian Shivani për këtë lidhje të drejtë për drejtë.